Vepra më e madhe infrastrukturore në vend bëj pasi i fjerit, duhet të silta reduktimin e distancës për në juk të vendit si dhe shmangjen e trafikut, por vonesat në kryerjen e punimeve kanë shtuar vështirësit për qytetarët. Një muaj më parë, Ministri Abelinda Baluku bëri premtimin e rathës për këta të rëndësishëm, por a fatet u shkelën sërishtë. Ajo data një maj që kishim parashikuar do të shtyhet me disa dit, por sigurisht që brënda majt e gjithë kjo rrugë të jetë e aksesushme. Rruga e pa përfunduar vion të siel trafik brenda në qytet, duke përshkuar kështu edhe një distancë më të largët për të shkuar në destinacionet e jugut. Ma dje zgjidhja e përkoshme për shtrimin e vetëm një korsie, bën që trafiku të jetë edhe më i rënduar. edhe pse i blokuar në hyrje dhe në dalje të ti, konkretisht në mbrostar dhe në levan, banorët nuk kanë asë një rrugë alternative për të kaluar. Në fshatin Baltës, banorët thonë se kanë betur të izoluar. Po e shkurë djatë kjo është, se rrugë tjetër nuk ka, djatë pa, pa shtruarë. Në zonë aksidentet kanë qënë të shumëta. Në moment që bia aksham e bia nata, nuk duke të asin që nuk ka asin një tabel orientimi një huaj për shembull që mund të vi që nuk e di këtë rrugën këtu, është 100% i aksidentuar. Po përshin dy makina aty shpëtuan njerëzit. U po plagosën po shpëtuan. Tanë nëna do një rrugë gjysore për dalë në fshat. 7 vite nga fillimi i projektit, punimet nuk kanë përfunduar, ndërkohë që në objekt nuk shikon as një puntor apo mjet. Edhe në bikalimet që janë dërtuar për të lidhur zonat me njëra tjetërën, duket se nuk kanë sinjalistikën e nevojshme.